dhe i qëndroj çfarë thash, sigurisht për pjesën më të madhe të Shqipërisë, të duke përjashtuar dy qarqet e jugut, besoj se emrat e tjerë i plotësojnë kriteret politike për të qenë drejtues qarqesh. Shiko, nuk votohet thjesht se votohet vetëm partia demokratike dhe emrat e listës që sigurisht do të jenë në çdo rast më të mirë se emrat e Tiranës. Votohet edhe si ndëshkim korrupsioni e Tiranës, korrupsioni qeverisë. Se tani mbushet burgu i Fierit edhe i Durrësit plot me deputet, me ministra, me dreqet bir nga te Tiranës, dhe ne themi që fajin e ka partia demokratike. Jo, mor jo, fajin e ka ai që vjen. Dhe sigurisht që njerëzit një ditë bukur do shkojnë duke votuar për partinë demokratike si i vetmi formacion opozitar që ka mundësi edhe matematikore për ta sfiduar e Tiranën se politika, ashtu siç e din të gjitha ata që merren me këtë histori, mes të tjera është edhe çështje shifrash. Pra, në ditën e zgjedhjeve, kur ato qofshin, ne do të matemi tek numra.